ka shumë kandidatura të mira, cilat rastësisht janë të Partisë Demokratike. Domethënë nuk e di se cilën pal, sepse edhe këto kanë problemet e veta, po e rëndësishme është që Partia Demokratike në Durrës, me sa po duket në bazë po bashkohet. Unë simpati e mia personale nuk është ndikojnë, edhe nëse i them këtu, janë për Iglicar, i cili ka qenë në listë për deputet dhe ka marrë vota më shumë se të gjithë ne, pavarësisht se, domethënë ajo kodi zgjedhor nuk e lejoi të hyjë në parlament, po nëse do ishte lista hapur do ishte vend parë. Kështu që një farë mënyrë, një farë primarje ka bërë ai. Kështu që unë mendoj që kandidatura më e mirë për Durrësin do ishte ai. E kuptoj. Te nuk e them pa xhelozi se do vitë mirë sikur t'isha unë. Po mendoj që është. Po pse përjashtoni veten nga kjo? E përjashtoj veten sepse unë kam marrë rreth 4700 ca vota, pavarësisht se kam qenë disavantazh sepse kanë brenda siklës PD-s, po nëse unë futem primare, unë jam futur një herë primare me Ilirin, kam marrë 7000 ca, unë kam marrë 4700 ca, 5000. Pra ka qenë rezultati në zgjedhjet që ju ndikon. Është një tregus. Jo, absolut, po është një tregus. Përveç asaj di, domethënë lidhet që ka zotëria me të djathtën përgjithësi me elektoratin Durrës. Edhe mendoj, nëse bashkohen gjithë faktorët, këtë nuk e vendosun, se vendosin fund fundi këto zgjedhje që bënë brenda PD-s, sepse të gjithë kandidatët që do kandidojnë në Durrës në primare janë të PD-s. Kështu që e shikoni Durrësin një nga bashkitë që nëse përqendrohen të gjitha forcat shikoj, mund të sinqerisht e shikoj. Edhe për faktin që po them që është një kandidat Durrës shumë i mirë ikli, po edhe për faktin tjetër që ka një konsum të jashtëzakonshëm, domethënë Durrësi për rreth 20 ca vjet, sidomos këto nga 2000 sa i bie 11 aknej, që besoj që dursakët do duan ndryshim pati.